Nga samiti i liderëve të Europës që po zhvillohet në Islandë, kryeministri i vendit Edi Rama foli për gjykimin që po bëhet në Hagë ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçit dhe të liderëve të ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Rama tha se gjykimi i Thaçit e ka zanafillën të raportit Dick Martinit, nuk rritot pa kujtuar se padrejtësia kundrejt luftës shërbimtare të Kosovës dhe Thaçit nisi në Këshillin e Europës në ndikimin dashakeqës të ish-antarit të këtij Këshilli. Presidenti i Kosovës gjykohet nga një gjykatë mbështetur në një raport 2011-s të Këshillit e Europës, i cili në mënyrë diellzore u sponsorizua nga përfaqësues të Putinit në Kije. Presidenti i Kosovës gjykohet nga një gjykatë e botës demokratike për mbështetur në një raport të 2011-s. Akuzat të pabazuara për trafikun e organeve njerëzore u ngritën si një fushatë kriminale që njollosi Shqipërinë dhe Kosovën, dhe kur dëgjova propagandën e Kremlinit të flas për trafikun e organeve njerëzore nga neonazistët në Donbas, mu duk sikur pash presidentin Zelenski të gjykuar 10 vite më vonë nga një gjykatë e veçantë ngritur mbi akuza absurde. Edi Rama tha se Kije ka detyrimin të korrigjojë çdo gabim dhe në këtë rast duhet të tërheqë mbrapsht raportin që në mënyrë të rreme etiketoi Shqipërinë si bazë trafikimit të organeve. Do isha fajtor nëse nuk do të flisja dhe do të thoja se Asambleja e ka një detyrim moral të korrigjojë çdo gabim dhe të hapë rrugë tërheqjes pas të raportit që në mënyrë të rreme etiketoi Shqipërinë si bazë trafikimit të dyshuar të organeve njerëzore, të çuar nga organet e UÇK-së. Të refuzosh të përballesh me të vërtetën sot do të ishte më keq se sa të bëhej ky gabim i rënd para 12 vitesh, kur shumë votuan atë raport të turpshëm. Edhe më herët, kryeministri Edi Rama ka dënuar raportin e Dick Martinit mbi krimet e pretenduara të trafikimit të organeve gjatë luftës në Kosovë, për të cilat sot qëndron në burg presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe të tjerë ish-zyrtar dhe ish-luftëtar të ushtrisë shërbimtare të Kosovës.